Shëndetje. Mirëmëngjes, gëzuar. Ai raport TV-ja? Po, Report Televizion jemi në studio të dëgjoj. Jam një qytetar i rrugës Durrësit, Po, përballë në Koloseun. po, Kam një problem që lidhet me konfliktin tim të interesit. ma thuaj. Ka kohë për shembull që rreth një muaj e gjysmë të gjithë qytetarët janë të frustruar nga disa lajme të habitshme për një djalë që është në burg momentalisht gazetar, Hermes Nikaj quhet. Po, Ashtu. Jo vetëm që janë të gënjeshët atë gjitha opinionet që flasin gazetat e televizionit e gjitha, po, por një gazetar për shembull, nëse është i ndershëm duhet shkojë edhe ta pyesë të djalin që është atje në burg. Si ka mundësi që shkruhet në gazetën Panorama dhe nuk jepet emri i gazetarit që e shkruan? Ose gazetares. po, Jam i sigurt që ky gazetar ose ajo gazetare i merr produkt të gatshëm nga oficerët e policisë gjyqësore që janë atje në rajona në drejtori dhe i shkruan atje duke mos marrë fare, duke mos dëgjuar Zotri. kumonën e këtij tjetër. Zotri, ju jeni afër në çfarë keni Hermesin këtë Unë jam njeriu, jam i jati atij. Je jati. Prandaj çfarë për shkakun që flas për konflikte interese se të më intereson se është djali im. Dhe të gjitha këto lajme që jepen nëpër televizore nuk e di kush i suporton. Zotri, ju thoni që djali juaj s'ka lidhje fare me këtë histori? Jo vetëm që s'ka lidhje, por dhe aty ku kanë shkuar ka ajo ajo çështja autostrada që i kapën aty në dhomë, Po. janë të gjithë gënjeshtra, sepse policia në çdo rast që bën inkursione, se gjona ajo fotografon, bon televizionin, i jep për televizionin lajmet gjonët ose të gjitha gjonë kurse atje në ato dhomë që i kanë qenë, kanë qenë të tre duke nesër dhe as lakurik dhe as janë vetëm gënjeshtrat e disa njerëz të korruptuar që janë polici, që me siguri nesër apo pas nesër edhe ata do t'i shive tingu. E kuptoj. Zotri, Prandaj kjo vajza, burno. gjykata, domethënë sepse djali juaj e apeloi vendimin e shkallës së parë dhe gjykata sërish e la në burg. Po këtë si Gjykata e la në burg sepse në seancën plenare ne nuk na aty në seancën e gjyqit nuk na futën fare. Dhe djali im tha mua 3 sekonda foli prokurori, folën dhe 3 ata të trupit gjykosë atje dhe nuk dhanë asnjë argument tjetër. Pra e morën çdo gjë të mirëqen. Ata i dhanë 15 ditë burg dhe kur erdhi puna, nuk e di se si është puna, e mbajtën akoma. Si të mund të mbash një njeri kur tjetri jep një vendim 15 ditor dhe mas ne e kthen? Si duhet ta kthej? Kush i bën presion? Po pse ka ngatruar Hermesin djalin tuaj në gjithë këtë histori? 3 veta janë gjithsej. 3 veta. Dhe asnjë argument nuk kanë. Jo ka marrë lek, jo ka dhënë rishvete, jo ka një makinë Range Rover, jo ka një apartament atje, ai 200.000 lekë vjetra në bankën e shtetit. Janë gjithë mashtrime, të gjitha mashtrime, dhe janë njerëz të veçantë, të cilët për shembull e kanë bërë këtë punë. Se s'ka mundësi. Ja dhe shikoj shtëpinë time, që ta shtëpi kam një shtëpi modeste, jam 70 vjet këtu në rrugë Durrësit. Djali 70 juaj, vjet në rrugë Durrësit. pra ju jeni babai i Hermesit dhe thoni që s'ka lidhje në këtë histori, ë? Jo vetëm që s'ka lidhje, por njerëz të veçantë kanë shkuar e kanë çuar për shembull mish për top. Edhe ajo goca që del me emra në televizione në përgjëra, që është njëra që është në rehabilitim atje, ajo 10 vjet me marrë se djalim, edhe pas ka marrë djalim për dorë, pas ka hyrë në kazin e 5. A ka më budallik se kjo? S'ka ku shkoj. Ju thoni që ka dhe njerëz tjerë që mund të kenë ngatruar apo ta kenë çuar mish për top. Kush janë ata? Jo mundet, por as diskutohet fare. As nuk diskutohet. Kush janë këta njerëz? Kush janë këta njerëz? Unë nuk mund të bëj. Por shumë shpejt kam dhe unë njerëz dhe mi do të bëj një artikull, po shikoj zotit që juve më vat një mundësi. Absolutisht. Ju falenderoj nga zemre që më vat një mundësi, por po ta them edhe një herë. I gjithë ky kalvar që djali im rri brenda është e sajuar. Është e sajuar. Ai jo vetëm që nuk ka, edhe nuk posedon as makina Range Rover, as drejtoritan, ai është një djalë si gjithë tjerët, natyrisht për shembull me punën e vet, me pozitë ka qenë ke klani, ka punu ke Top Channel, ka punu ke Euronews. E si ka mundësi një nga këta njerëz që ka punu ka vjet mos thot një fjalë për të mirë përse? Po kanë dalë 3 gazetarë
një gazetare këtu ke Panorama, shkova të atakojnë atë pas e gjeta. Okej, Atë mirë. kryeredaktorin. Zotri, Prandaj pas them zotni, Zotri, ju Urno. keni komunikuar me djalin besoj gjithë kësaj periudhe. unë Çfarë ju ka thënë ai? çdo 7 ditë. Po, shumë. Çfarë ju ka thënë ai në lidhje me gjithë këtë histori? Domethënë, cili është versioni Absolutisht i tij? asnjë gjë s'kam bërë thot bab. Edhe i qëndron që gjithë fjalive të veta. As ka marrë lek, as rishvet, as prostitucion. Ku e pan ata blakurik? Ishin 10 veta sa ky oficeri policisë qëtore, 10 veta, 10 meshtre dhe 10 femra, duke kërcyer atje. Gënjesa nga më të tmerrshmet. Më të tmerrshmet po them zotni. Unë po flasë se jam i revoltuar, se të thashë edhe njerë, unë jam në konflikt një interesi se e kam gjallë. Por, po të thot, geni, a i ka një dhomë të vogël atje, edhe as i gjallë më tepër. Qërka, ku janë këto Range Rover të mëdhej? Ku është kjo butik ku që ka kjo për shumë në privatësi, mrapa 9 katësheve? Janë gënjeshtëra, zotni. Zotri, Janë të gjitha kësa juara. Unë të dëgjova edhe dëgjova me vëmendje gjithë domethënë versionin tuaj edhe absolutisht që keni mundësinë. Së fundmi dua të them cili është apeli që ju bëni domethënë, nuk e di kujt i drejtoheni për këtë padrejtësi që ju mendoni se po i bëhet djalit tuaj. Në radhë parë duhet me sikletësi gjykata ta shikojnë këtë problem dhe me imësinë më të madhe për shembull të gjejnë të zhvjerojnë cilët ishin këta njerëz të cilët për shembull e kanë ngatarruar dhe kanë futur në këtë qorë së ka kaq të madh. E qartë. Kjo është një sagë sajume nga këta njerëz të veçantë të policisë, të cilët vazhdojnë akoma dhe sot e kësaj gjite, ja do jesh i sigurt që mas 2-3 ditës, mas datë gjatë, prap do të dali emri atij. Edhe me asnjë lloj versioni, vetëm shfrytëzim prostitucioni edhe prostitucion. Në shtëpinë tonë nuk është hapur dera, s'ka ardhur një kontroll policie. Një kontroll policie s'ka ardhur. Unë komunikoj me atë çdo 7 ditë. Me telefon komunikoj çdo ditë, sepse telefonat atje janë, do më flasim nëpërmjet telefonit shtëpisë. E kuptoj. Është në gjendje të mirë, jam mirë thot, por është i stresuar sepse është vetëm në një dhomë. I mbyllur në një dhomë. Tek pas njeri. Si mund të rrinë njeri për shkak dhe kafsha nuk rritet vetëm. E kuptoj. Zotri, unë të falenderoj. Unë të falenderoj për edhe unë të falenderoj zotni, edhe rrafsh që më dhe mundësinë për shembull me fal në telefon. Absolutisht. Të falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit. Vetëm një detaj. Një detaj. Po. Si ka mundësi një gazetar më shkoj për t'i bëjë një intervistë atje mrena? Okej, jo. Të dëgjoj edhe fjalët e tij. Po jo dëgjoj vetëm fjalët e njerëzve të policisë. E kuptoj. Nuk e di ale jo, shiko, nuk është kollaj të shkosh në ambiente e para burgimi, po të ashtu pa tjetër që... Gazetari ka të drejtë hyj kudo. Mu më kujtohet para disa vjetësh, varet aty aty Zoti Artin Gjebreja ka shku ka fjetur në burgun 302. Okej. Me një të burgosur. Okej. I ishte, pra, të më shkoj një gazetar. Është gjithmonë nëse lejohet apo jo, se edhe kjo është nga drejtoria e burgjeve. Të falenderoj shumë për telefonatën, unë besoj që e patë mundësinë, se kjo është një çështje që ngjall shumë debat. Djali juaj ka punuar në media, le themi ka qenë kolegu jon, është në këtë histori që vijon gjyqi dhe kjo situatë. Ky ishte versioni juaj, ne shpresojmë që le themi të merrem parasysh edhe versioni juaj apo dhe dëshmia juaj. Të shohim, por gjykata vendos për të.